Po të vizitojmë fshatin Vajzë në Vlorë, do i gjejmë të përurruar me një qendër të re. Ky investim ka qenë një kërkesë e vetë banorëve të fshatit, e cila ka gjetur mbështetjen nga deputeti i kësaj zone, Zoti Vullnet Sinaj, ku sipas tij investimet të tilla s'do të ndalin, por do vijojnë me qëllim promovimin e vlerave dhe traditave të zonës së Laburisë dhe fshatrave përreth. Ndiem shumë mirë si deputeti kësaj zone që ky investim është bërë pikërisht në këtë fshat, i cili ndodhet dhe afër qendrës arkeologjike të Amantjes, e cila vërteton për ditë të kaluarën ton kulturore, të kaluarën ton autoktone në këtë vend, preardhjen ton ilire. Pra është një investim që i shërben turizmit në vendin ton. Do të gjeja rastin të nxisja të gjitha fshatrat dhe të gjithë përfaqësuesit e tyre të kenë mundësinë të krijojnë projekte të tilla dhe nëpërmjet bashkisë të konkurrojnë tek Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Tashmë me rehabilitimin e kësaj qendre, pritet të rritet edhe mundësia për një potencial ekonomik, duke krijuar më shumë mundësi punësimi, kushtet e jetesës do të përmirësohen në këto komunitete. Kështu është shprehur gjatë fjalës së saj ambasadori e Zvicrës Zonja Ruth Huber. Ndihem mirë që jam këtu për një investim të rëndësishëm që qeveria zviceriane bën bashkë me qeverinë austriake për rehabilitimin e qendrës së fshatit Vajzë, por edhe hapësirave të tjera që lidhen me pjesën turistike, me qëllimin për të rritur potencialin ekonomik të kësaj zone dhe zonave të tjera, në mënyrë që të krijohen më shumë mundësi punësimi dhe të përmirësohen kushtet e jetesës në këto komunitete. Qendra e fshatit Vajzë është një investim i Fondit Shqiptar të Zhvillimit, Programit për Zhvillim Rajonal në Shqipëri, Ambasadës Austriake dhe asaj Zvicerane në bashkëpunim me Bashkinë Selenicë.